fundit, vargu i fundit, të ngrejmë Jezu Krishtin lartë, si një popull, si një vend, si shoqëri, si familje, si individ, si burrë dhe grua, dhe si kishë ti në këtë mes. Mirë si keni ardhur të gjithë, vëllezër edhe motra këtu në shërbesën e të mbledhurit e kishës çdo të diele, duke ju përshëndetur juve që merrni pjesë këtu drejt për drejt, edhe gjithë të tjerëve që na përcjellin. Ne kemi vendosur që disa kohë mësimin apo predikimin e të dielës ta bëjmë online me gjithë të tjerët që janë larg nesh e që s'mund të vinë. Dëshirojmë që t'i ulim koka tona dhe të lutemi sot për praninë e Perëndis në jetët tona, të lutemi që e të na ullheq, e të na drejtoj, e të marë kontrolën e jetëve tona, mendimeve tona, duke eftu atë në mesin ton, e të ndjejmë atë. Ajo është në mesin ton me të vërtet. Perëndi i qiellit e i tokës, burimi i çdo gjëje, Zoti që ke thirrur Abrahamin, Isakun, e Jakobin, Palin, Pietrin, na ke thirrur edhe ne njëti Perëndi në histori për të njëjtën vërtet. Mor njoft biri yt, shpëtimtari i botës, shpëtimtari ynë. Të lavdrojmë ty Perëndi se ti e meriton. Për ato çfarë ti ke bërë, Zot, për jetët tona, ne jemi dëshmitar. Ta adhurojmë për ato se ti kush je, për gjanat Perëndi që ti ke vendosur në këtë univers. E lutemi Perëndi sot për fjalën tënde që të ketë autoritet në jetët tona, në mendjet tona, e na e fuqi përmes frymës së shenjtë, që kjo fjalë të gjej vend e të jetë fort, e të na formojë e krijojë gjana të reja në jetët tona, në përmjet Jezu Krishtit, Zotit ton. Amen. Muajin shkurt, si kish, kemi shpallur muajin e çifteve, edhe deri tani kemi folur të djelave për këtë temë. Të premten e kaluar kemi pasur këtu një takim të mirë të çifteve. Edhe keq për atyre që s'kan mujtë me marë pjesë. Sot do të vazhdojmë pashtu me këtë mesazh, me këtë temë. Edhe kemi edhe në të dile, shpesojmë që edhe prej saj mund të mësojmë. Për këtë temë kemi shumë burime, kemi shumë libra. Do të marë pak kohë që t'i prezentoj disa libra, në mënyrë që t'ju sfidoj juve me i pas në për shtëpia të juja dhe me i lexuar në një. Sepse për martesën ka nevojë të përgatitemi, të njohim, ashtu sikur se bëjnë profesionistët e mirë, që për profesionin e tyre kur nuk pushojnë së mësuari, së hulumtuari, po kështu edhe ne që besojmë që jemi bashkëshortër e shërbenjes të Zotit, çdo herë jemi të thirrur që të jemi në shtegun që ne mësojmë e mësojmë vazhdimisht. Lavdi i Perëndis që ne mund të mësojmë nga fjala e ti, por në anën tjetër kemi edhe burime të ndryshme, libra për këtë temë që lidhen, që unë mësoj dhe i jap të burime edhe për të tjerët, edhe ju nëse nuk e keni ndonjë edhe që dëni me marë, mundi më lembru me vonë. Një libër që është botuar javën e kaluar, kemi marrë të premtën këtu në kishë, quhet Martesa e shenjtë nga Gary Thomas. Është një libër vërtet shumë i mirë. Nuk më arritën ende me lexuar, por kam pa kaq shumë referenca ka kudo. Nga Josh McDowell është Sekreti i dashurisë. Prej çiftit varvajën arti i martesës së lumtur. Arti i martesës së lumtur. Disa i kam edhe në anglisht, sikur se tani që është divorci edhe ri martesa në kish, është në gjuhën angleze, nuk është edhe në shqip. Është një libër tjetër prej pashtu një çifti, John edhe Lisa Bevere, që quhet Historia e martesës.
Një libër tjetër është prej po ashtu autori huaj, quhet Seksi dhe Martesa. Edhe vetëm deri tash vetëm gjysmën e tyre I prezantova, besoj që nuk do jemi tepërt edhe gjysmën tjetër ta bëj. Një libër I shkurtër, Ripërtrirja e intimitetit martesor në gjuhën angleze. Po ashtu një tjetër libër që thot në gjuhën angleze, por thot të jetuarit me një bashkëshort të angry, të hidhruar. Një libër që në fillimet e besimit tim që kanë ndikuar shumë dhe që ende vazhdoj, quhet Unë u martova me ty, Walter Trubbish, edhe këtu kemi nga ky autor një libër tjetër që quhet Kam dashur një vajzë, 6 botime në gjurmë shqipe prej këtij autori ai libri tjetër. Një pastor nga Shkodra meriton cungu që e përshëndesin, është divorci në dhjatën e re, që ka bërë një studim. Kur të ndohën burrat e mirë, mas pari nuk e dim a ka burrat mirë, po nëse ka burrat mirë, kur të ndohën burrat e mirë, nga Bill Perkins. Në gjuhën anglezi një tjetër liber, që do të preferaj të ishte në gjuhën shqipe, 60 gjëra mbi seksin që Zoti I thotë, ose I dëshiron të thotë. Dhe një fundit që kam nga John Eldridge për burrat në mënyrë të veçantë është I pashtruar në zemër. I pashtruar do thotë I egër në zemër. Është më shumë për burrat. Dhe këto janë, si thosh, disa nga burimet që janë nga biblioteka ime, por ne kemi edhe këtu në bibliotekën e Kishës. Sot dëshiroj t'ju prezantoj një botim të ri të Biblës, nuk e di a keni pa hala. Okej, të premtër me dritonin kemi sjell kopjet e para këtu në Kosovë, kemi mjaft kopje tani. Jam I gëzuar për këtë përkthim, është përkthimi një orë së bashku. Kështu quhet, është botimi I shoqërisë biblike ndërkonfesionale të Shqipërisë, një punë që është bërë gati 20 vjet derisa është bërë ky përkthim. Prandaj për veten nga ta që tutje do të përdore më shumë këtë përkëthim. Mirë, tema sot pra është quhet qka është martesa e shenjtë? Qka është martesa e shenjtë? Pra kjo është titulli, kjo është tema për cilën e kemi sot. Duke studiuar unë vetë letërsinë, kuptohet që gjuha çdo herë ka një domethënie për fjalët dhe është mirë të rrinjë te kuptimi I fjalëve. Pra çfarë është fjala martesë para edhe e dyta çfarë është çka nën kupton fjala e shenjtë. Fjala martesë në gjuhën shqipe nuk është plotësisht e trungut shqip, sepse rënja e fjalës martes vjen nga latinishtja. Kësaj radhe kemi shpëtuar, nuk është greke, është latine. Dhe ka hyrë heret në gjuhën shqipe prej fillimit të krishterimit, ndoshta edhe më heret. Pra, përderisa është e në fjalë latine, ne më pak do të ndalemi te ana gjuhësore e saj, por ne dim çfarë është, çfarë nuk kupton, hyrje e një mashkulli dhe një femre në lidhën e tyre të jetojnë për herë njëri me tjetërin, kjo është martesa. Mua më pëlqen fjala shqipe e këtij kuptimit që është bashkëshortësia. Besoj që të gjithë keni dëgjuar këtë fjalën bashkëshortësi, bashkëshorti, bashkëshortja. Fjala bashk edhe short që të dyja janë shqipe, fjala bashk dhe më thonë tok, një, njësh, edhe short, shorti, e dini çfarë është për çfarë hidhet shorti. Shorti hidhet me zgjedhë këta apo atë. Mirë po, kjo fjalë se si shqipja, që është ka mrekullit e veta është gjua shqipe, edhe me leksikun e saj dhe me domethënjet,
takova një person, një kroat vërtet, një pastor kroat, kryetari i Aliancës Ungjillore të Kroacisë. Ai tha, unë nuk e di gjuhën shqipe. Por për shembull tha për fjalën dashuri, tha nga gjuha angleze tha love, tha diçysh tha s'm bën përshtypje çka do më thon kjo. Tha love diçysh mikra ne për dhëm ne për goj. Tha edhe në gjuhën kroate tha e kemi ljubav, tha diçysh a. Po kur e thon tha dashuri. Dashuri tha në shqip tha më duket diçka është tha plot tha mirë. Dashuri. Pra ka njerëz që kanë një sens për të kuptue fjalët. Bashkëshort, çka do të thot, ose bashkëshortësia, bashkëshort do të thot që nuk ndaj një gjë që është e përbashkët, nuk e ndaj, ka një parim të përbashkësis, barabar, bashkëshort. Bashkëshortësia. Prandaj nëse përdorim sa të fjalët edhe martesa edhe bashkëshortësia janë në të vërtetë në të njëjtin kuptim. Por çfarë do thotë tani fjala i shenjtë? E keni dëgjuar, Perëndia është i shenjtë. Jezu Krishti është i shenjtë, Shpirti i shenjtë, Shkrimi i shenjtë. Çfarë është kjo fjala e shenjtë? Zoti thot, unë jam i shenjtë dhe mos adhuroni asnjë perëndi tjetër. Perëndi tjera janë bërë nga kjo, por jo, unë jam perëndia i qillit dhe i tokës, krijuesi i çdo gjëje, ai që isha, jam dhe do të jem. Edhe po kështu Zoti na ka urdhëruar popullin e Izraelit fillimisht, ne shohim këto tek libri i Dalës për shembull, po edhe tek profetëve, çaj u thot popullit të Izraelit. Të jeni të shenjtë edhe ju. Sepse unë jam i shenjtë edhe ju të jeni të shenjtë. Një person që kja të apër mërësh me i tërguëm i rikujtuë që Zoti thot, mund t'i thuash tjetrit që ajtë të thot ty, ti je i shenjtë. Ja rikujta një personi që kje shumë afër. Kjo është tjetër temë, si ne jemi, si ne shpallim të shenjtë në Krishtin, që është me automatizëm kur jemi në të. E tjetër është një tjetër kur ne përsosemi ose ecim në rrugën e përsosmërisë. I shenjtë do të thotë i veçum. I veçum. E veçume. E ndarë, jo si kurse të tjerat, e dallume në mesin e gjanave të tjera, që nuk ka të keqe për brenda, që nuk ka asnjë pausi, që s'ka ligësi, që nuk është e metë, që s'ka të metë për brenda. Kjo është kuptimi i fjalës i shenjtë. Martesa e shenjtë. Këtë modele ka bërë Perëndia. Ky është nga lartë vjen si një plan edhe dëshirë, vullnet dhe shpalosje dëshirës së ti, e Zotit për botën. Martesa e shenjtë nuk është përmbushje e disa rregullave fetare, religioze, sociale, por është një rend i ardhur, i zbritur, i shpalosur përmes fjalës së Zotit për njeriun, për shoqërin, për shtetin, për botën. Pra është standard që po pak u cenuaj prishet ai standard dhe nuk është më e shenjtë. Shpeshere ne kemi dëgjuar në fjalorin tonë si kulturë shqiptare që themi luftë e shenjtë, themi ky vend është i shenjtë, flamuri është i shenjtë, gjuha është e shenjtë, kështu njerëzit i japin këso lloj epitetesh këtyre gjanave dhe për mrapa kanë këtë idenë që është e veçantë, që skrasohet me tjerat, që duhet të ruhet, mos të jetë e cenueshme.
Kjo është ideja, si thosh, e tyre sociologjike, po që është në të vërtet frymore, hyjnore, përsa i përket fjales së Zotit. Mirë, do të shkojmë të lexojmë, e di që ju keni një përkthim ndryshe, por në iPhone-a, unë mendoj se ju keni të instalum shumica për jush këte verzion të Biblës, Efesianëve kapitulli i 5. Do lexojmë bashk tekstin e shenjtë të apostullit Paul, që na flet për këtë temë sot. Unë çdo herë po kam dëshirë që jo më shumë se sa 30 minuta ta ndaj mesazhin. Kur përgatitem atje bëj për 30, por kur vi këtu më duan edhe 15 minuta tjerë. Mirë, Efesianëve pra, kapitulli i 5 nga vargu 21 deri në fund të kapitullit është që janë vargu 33. Shikoni pra se çfarë apostull Pali i shkruan kishës së Efesit që është në Turqi sot përpara 2000 vitesh. Një fjalë të shenjtë drejtuar kishëve atëherë dhe sot për ne po ashtu. Nënshtrojuni njëri tjetrit për shkak të drujtjes që keni ndaj Krishtit. Krat të nënshtrohen burrave të tyre sikurse Zotit, sepse burri është kreu i gruas, sikurse edhe Krishti është kreu i kishës dhe është shpëtimtar i trupit, domethënë i kishës. Por sikurse kisha i nënshtrohet Krishtit, po ashtu edhe gratë të nënshtrohen burrave të tyre në gjithçka. Burrat ti duan gratë, sikurse edhe Krishti e deshi kishën dhe dha vetën për të, me qëllim që ta shenjtroj duke pastruar me larin e ujit dhe njëherë pra prej 25, burrat i duan gratë, sikurse edhe Krishti e deshi kishën dhe e dha vetën për të, me qëllim që ta shenjtroj duke pastruar me larin e ujit dhe me anë të fjalës, që ta paraqes kishën të lavdishme para vetës, pa njolla, arrudha, andë një gjë të tillë, por të shenjtë, por të patmetë. Kështu, edhe burrat duhet i duan gratë veta, ashtu si që duan trupat e tyre. Kush e do gruan e vetë, do vetën. As kush nuk e ka urryer ndonjëherë trupin e vetë, por e ushqen edhe kujdeset për ta, ashtu si që kujdeset edhe Krishti për kishën. Sepse ne jemi gjymtyrë të trupit të ti. Për këtë arsye, njeri ju do të lërë atinet e të ëmën dhe të bashkohet me gruan e ti dhe të dy do të jenë një trup i vetëm. Kjo fshehtë është e madhe, por këtë po e them në lidhje me Krishtin dhe kishën. Me gjithat, edhe se cili prej jush ta doj gruan e vetë si që do vetën, po ashtu dhe gruja të nderoj burrin e saj. Amen. E di që ky varg, ky pasazh i fjalës së Zotit nga dhjata e re është i njohur për juve, edhe keni është përdorur disa herë edhe në diret e tjera, studim Bible, shtëpia të juja, është e njohur ky pasazh, sepse sa herë që bëjmë martesa kurrëzime, në shumicën e rasteve mësohet nga ky pasazh. Por një gjë të them lidhur me pasazhin. Zoti këtu është duke i dhënë këtë fjalë Palit një mësim jo për martesën, por është duke i dhënë një mësim për kishën. Mirë po, analogjia është e martesës. Andaj edhe unë kam zgjedhur këtë gjë sepse tema kryesore këtu është kisha, nuk është martesa. Por ajo që flitet për martesën është ndërtuar me anë të analogjisë nga familja, nga martesa, burri, gruja. Me që pasazhi është i gjatë, nuk do të hyjë në interpretimin e çdo vargut, por fillimisht më lejoni që të përmbledh disa parime të mëdha biblike nga ky pasazh. Pra janë disa parime biblike të mëdha lidhur me këtë pasazh. Cili është parimi i parë?
Parimi par thot, në martes ka një bashkim të një mashkulli dhe të një femre. Ky është plani genetik. Parimi tjetër thot, martesa është e prijetshme dhe nuk është me kontratë dhe nuk është me afat. Martesa nuk ka skadencë. Bashkësia nuk është për një vjet 2-3, as derisa përfundon lufta, as tërmeti, as karriera, as një gjë. Bashkësia, pra martesa është dizajnuar nga Zoti që ajo të jetë e prijetshme. Martesa është dizajnuar që të jetë e unifikume, një trup, për ajo që ishte prijetshme, tha një mish, dhe e unifikume që të jetë një mish dhe një trup i vetëm. Ky trup i vetëm nuk bëhet natën e parë të martesës, nuk unifikohet me njëherë. Kuptimi është më i thellë. Tjetër është martesa, një tjetër parim është këto është martesa monogamike, një parim i madhë, martes monogamike, do thot një burë dhe një grua. Për këtë flet këtu edhe gjithë plan i Zotit është ky. Në gjuhën angleze kam zbuluar dje një fjalë të re për martesën. Unë çdo herë kam menduar që është vetëm marriage. Por ishte një fjalë që dje duke kërkuar kam pa që ishte wedlock. Çfarë ishte një wedlock? Wedlock është, se përpojnë pak si shqip, kur jënë fut dy veta pra burë dhe grua për brenda dhe qëndrojnë në parime, në mbi baza të shëndosha e të pëlqyshme bashk dhe nuk lejojnë as kë tjetër që të hyja të brenda. Nuk e di pse se kam dëgju këtë fjallë ma herët sa bukur ish kjo. Tjetër parim është që burri edhe gruja i nënshtrohen së bashku edhe në mënyrë individuale edhe i nënshtrohen Krishtit. Pra që të dy, ata janë të thirrur që ti nënshtrohen më së pari Krishtit. Shpeshherë me këtë fjalën nënshtrim e di që edhe në kohët tona ose keq kuptohet termi ose ka pak jo shumë nuk pranohet lehtë kollaj. Ama ne nuk mund të ndrojmë këtë kuptim, këtë fjalë që thotë të biblike, as nuk mund të bëjmë më të kollajshme. Fjala në shtrim ka një prapavi ushtarake, nuk vjen nga botanika, as nga lojrat, por vjen nga ushtria, term ushtarak, që kuptimi është me qenë reshtë, reshti, reshtohu. Ky është ky kuptimi. Pra burri reshtohet pas Krishtit, gruja reshtohet pas burrit. Gruja thotë nënshtrohet burrit dhe ta respektoj atë. Duket që ndoshta burrat si e prjetojnë dashninë, dashurinë është përmes respektit të gruas. Ne shpeshëri kemi thënë që po, është e vështirë që një grua ti nënshtrohet burrit të saj kur burri nuk i nënshtrohet Krishtit. Kjo është e vështirë. Prandaj martesa nuk kërkon një burr të dhuntishëm nga lindja natyrore, sepse skema është hyjnore, është dhënë në këtë formë, në këtë mënyrë, kudo në cilin do civilizim, kudo në cilin do shtet a shoqëni. Ky është rendi hyjnor plani i Perëndis. Ne mund të debatojmë për përse përket zbatimit kështu është dhënë në këtë formë dhe nuk zbritet.
Por dikush mund të thotë mirë, po çfarë të bëjmë me fjalën më herët që u tha njëri tjetrit mirë ushtrua, a lidhet ajo drejt për drejt, a lidhet edhe me ajo me bashkërcinë? Ka komentues që thonë po dhe disa thonë jo. Por ai çfarë unë besoj është edhe burri duhet të nënshtrohet gruas. Si? Jo në kuptimin që Zoti e ka bërë burrin pra përpara si rendi, edhe jo ato që koka e gruas është burri, si thot kjo këtu, por nëse ne shojmë pak më poshtë, një grua ka nevoj për kujdes, një grua ka nevoj për dashurin, dhe për këto gjana, duhe për këto kërkesa një burr i mirë, i cili ka kokë Krishtin, i nënshtrohet këtyre nevojave dhe këti kujdesin dhe i gruas. Nuk po duhemi për usene si taman taman, si gjys për gjys që mi me kur shkonin në shtëpi mos me pas problem. Jo. Ne po themi atë çfarë mesazhi, fjala e Zotit është duke thënë. Burri ta doj parimit e të rimadh, burri ta doj gruan dhe të kujdeset për të. Në mënyrë flijuese. Dhe shembulli është dhënë ashtu sikur se Krishti. Një gru, derisa thamë se burri si e përjeton dashnin është ashtë për mes respektit, por me gratë është e kundërta. Ajo e përjeton respektin për mes dashuris. Prandaj këtë dy gjëra janë të ndërlidhura për të bërë puna e secili, e secilit. Burri pra është ai i cili kujdeset në mënyrë dhe jep e kujdeset në mënyrë sakrifikuese ose flijuese. Flijuese do të thonë që është me çmim, që është e madhe, që është e pakthyeshme, që nuk është me motive vetjake. Kjo është flijim e jep. Koka e burrit thamë është Krishti, edhe këtu nështë ashtë, po nuk u rregullua kjo, pak e vështirë të rregullohet pastaj edhe gjana tjera. Është sikur se ai Rubikoni. Një parimi fundit i madhë është se, Perëndia i ka dhënë mandat burrit, është mandatuar nga Zoti, që me luftue për gruan. I keni pasa filmat, regjisorët të ndryshëm, herojnë, luftojnë për të dashurën e tina. Sakrifikojnë. Para mendoni me kone kundërta. A i shkëshyra i film. A i kështë i boju një film t'il. Pra, shikoni këtu, ashtu si kur Krishti ka dashur Kishën, ne e lexuam këtu prej vargut 25 se çfarë bën burri për gruan dhe ne po flasim ende për martesën e shenjtë. Burrat i duan gratë, sikur se Krishti e ka dashur Kishën, e ka dhënë veten për ta. Pra mbrojtja, kujdesi, furnizimi, përfaqësimi i saj i gruas pra është bëhet nga burri. E dha, Krishti ka dhënë vetën për të, për nusën, për Kishën, me qëllim pse? Me shenjtrua. Shikoni këtu? Me shenjtrua. Edhe një burr duhet të kujdeset kështu ndaj gruas ta shenjtroj. Qysh këtu thuhet? Duke pastruar me larin e ujit dhe me anë të fjales që ta praqes Kishën të lavdishme para vetës. Shumë burra në kohën edhe i paraqesin gratë e tyre në shta bisha për para tjerve. Po këtu na thuhet që burri duhet me paraqit, me esnat mënyrë që gruan e ti me paraqit, me shintrue, me upastrue, me antë fjales dhe ljarës ujt, se pra është ideja për Kishën, pra është analogia që përmendëm ma heret, që tjetë lavdishme para vetës, pa njolla. Sa grati ku një duke thana, për mishini këto rruda, për mishini këto sene, i kam për burrit. Por shpeshere për ndodhe dhe kundërta. Tani kanë ndryshu historia, për ndodhe dhe kundërta.
pa një ola rudha ando një gjë, por të shenjtë, pa të metë. Kështu thot, burat I duen gratë, sepse I duen si trupat e kështu kështu. Pra, lexuam këtë gjë edhe më herët. Mirë, për me I përmbledhë të gjitha këto parime, në një që është I madhë, I thjeshtë, që se cili ta kuptoj, kjo është me një fjalë, që I ka tre shkronja. Jep. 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 Nëse nuk je duke dhënë, cili qoftë, çdo problem është, çdo problem vjen. Jep. Krejt përmbledhen këto. Jep. Ky është definicioni I dashurisë. Këto parime e përbëjnë në vetvete martesën të shenjtë. Dhe martesën e shenjtë duke bën as ceremonia më e mirë, as kurorëzimi më fantastik, as muaj mjaltit më I shtrenjtë, e as me shkuar një vend më të largët, e as me ble 10-12 kila ari, e as me ble dhe fustanin më të shtrenjtë, më të mirë, e as nuk e di që kerin më të luksoz, banesën ku jeton, ose që të martosh me racën më të mirë, me grupin e gjakut më zgjedhur, apo të këti vendi, ato kulturës, ajo, nuk e përbëjnë këto gjana martesën e shenjtë. Ma dje thuhet që për dasma hargjohet e investohet shumë. Për makina ku ki me banua, që ki me vesh, edhe ku ki me kurorzua, ku e ki me kalu mujnë e mjaltit, investohet e investohet. Gjdo shkat shumë investohet në këto gjana që e në para martesës. Pytja është, qka po investohen ti dhe unë, qka investohem ne? Në martesë, pasi që jemi martuar. Pra le të fillojmë të investojmë në personin me cilin jemi lidhur. Me personin që jemi lidhur. Edhe kjo fjalë në Shqip më pëlqen, me personin që jemi lidhur. Dikush poston, atje thot unë tash jam në lidhje. Keni pa? E mirë është kjo. Në lidhje nuk është një tele një telefonit. Në Shqip nuk e kuptojmë lidhjen kështu. Po lidhjen e kapëm me lidha. Me lidh, kjo është me lidh, me u lidh. Të lidh, pra me personin që ne jemi lidhur të fillojmë të bëjmë më shumë investime. Pra martesa e shenjtë në vetvete rrjedh nga Zoti Perëndi. Shenjtrimi ynë është bërë përmes punës së Jezu Krishtit në kryq për fajin e mëkateve tona. Dhe ne jemi shpallur të shenjtë prej tij në mënyrë automatike. Mirë po shpesher, ne të martuarit nuk kërkojmë, pra kërkojmë pasione e bukuri e përvoja seksuale jashtë martesore, ose para martesës, apo gjatë martesës, ose dhe pas martesës. Ne jemi të martuar, apo, sinit, apo dhe nuk jemi, por sa herë që ne I kemi kërkuar këtë gjana, jashtë, ne I kemi bërë, Biblia në thotë, në mëkatë. Një kurvëri, Biblia quen, po ashtu. Çdo dhe njerë me përsërit këtë gjatë, çdo zhytje, çdo hyrje, çdo ndërveprim seksual, jashtë martesës, është mëkat, është kurvëri, është kundër trupit tanë të veçantë. Shumë burra dhe gra, në botë, nështë edhe brenda kishës, jetojnë të paknoqur, jetojnë me probleme, jetojnë nështë si sklever, jetojnë me ndjenja dëbuse, jetojnë të paknoqur, jetojnë si të huaj, I disa thojnë dhe jetojnë si në burg, disa thojnë jetojnë vetëm sa për fëmitë,
sa për ekonomin, sa mos mundar, kështu, sa për ftyrën e filanit e këti e këti. Ka që shumë që ka vujtje edhe nuk ka dashni brenda martesis në gjemë dhe shojmë dhe ajo është gjdohere martesa në sulm, gjdohere është në tundim. Mos harroni, ai cili i pari sulmoi njerëzimin, Adamin dhe Evën, në Eden, a sulmi parë që i ka ndodhë njerëzimit është martesa. Dhe djali do të vazhdoj të sulmoj martesën edhe sot, edhe nesër, edhe mas nesër. A i prishi martesën e dur mes Adamin dhe Evës. Dhe kjo taktik punon edhe sot. Sot edhe më kolaj, më lehtë. Por Perëndia ka premtuar që nuk do të lëtë pa ndëshkuar këtë mëkat. Ai nuk e ka lënë pa ndëshkuar bota e vjetër, bota e lashtë. Lexoni Zenafilla 6. Ku shkatrua krejt bota e vjetër për shkak të këtij mëkati. Është neveri për Perëndin, çfarë bëhet sot edhe çfarë i shbo edhe atëherë. Kujtojmë Perëndin që është gjykas dhe i drejtë. Ata që ndërhyri në kohën e Abrahamit, në qytetin e Sodomës dhe Gomorës, për shkak të mëkatit homoseksual në ato qytete që kishte ndodhur. Pra, Zoti e denoi këtë gjë. Fjalët e urta na thonë që kur një burrë shkon pas një femreje, pas një prostitute, thotë ose lavireje, është sikur se është krahasuar, sikur se kau të cili shkon në thertore dhe nuk e din se çfarë gjen. Kaq shumë vargje në Bibël flitën për martesën edhe për shenjtërinë e martesës, saqë ndoshta ne nuk i kemi marrë shumë seriozisht të gjitha këto vargje, edhe me i studiuar në mënyrë të përditshme. Prandaj u kemi dhuruar të prëmtojmë librin Martesa e Shenjtë, që të bëhet një studim. Çdo javë një kapitull të lexoni bashkë si çifte. Ju e dini vëllezër motra që për një nga mëkatet më të tmerrshme pra seksuale, transseksuale janë të lidhura me smundje të shumta që dalin pikërisht me këtë mëkat. Shikoni në mënyrë rekorde u gjet ilaçet e shumta, 5 vaksina kanë dalë deri tani kundër COVID-19. Por për sidën është që 40 vjetë nuk ka ende një la që shëron njerëzit që me miliona njerëz vdesin nga sida dhe nuk ka ende shërim. Ju mund të pysni e mendoni pse është kjo kështu. Dikush mund të mendoj se sa po të martohem unë do të gjej lumturin, çdo gjë ka më bo më mirë. Gjitha përvojat e këqija, pasionet e këqija, mëkatet, përfshirjet e mia personale të ndyta harrohen sepse tash ju martuë. Jo, nuk është kështu. Nuk ndodh kjo kështu. Prandaj ne shpeshere flasim dhe Bibla na thret që ne duhet të pendohemi, të jemi të hapur me partnerin apo partnerin për gjitha përfshirjet tona mëkatare. Në jetët më përpara, në mënyrë që të fillojmë një jetë besnikrie. Sepse ashtu si kurse Jezusi na ka thënë se çfarë mund të ndërtohet diçka nëse nuk ka ndodhë pendimi. E kemi ai na dha një shëmbulltyr tek Mateu 21 lidhur me dy një atë dhe dy bi. Jezus i mëson farisejt, njerëzit që pretendonin që janë të drejtë dhe njerëz të tjerë. Sot ne jetojmë në mesin ku shumica njerëzve pretendojnë se janë të drejtë. Por Jezus i e tregoj kështu, tha një baba kishte dy bi. Të parët i tha, o birë, shko atje të vreshta dhe puno. A i tha, po, dhe a i nuk shkoj. Për më vonë, u pendua dhe shkoj. Dhe të dytit i tha, o birë, shko puno ti të vreshta atje. A i tha, po, por ai nuk shkoj dhe i pyti, kush e bëri vullnetin e atit? Ata krejt e ditën, tha, ky i cili u pendua. Pra ja pra që ju dëgjoni dhe nuk pendoheni. Si të bëjmë fryte
të mira kur ne dëgjojmë, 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 dëgjojmë edhe nuk pendohemi. Njëjtë ndodh po kështu edhe me ungjillin. Ne jemi dëgjues, dëgjues, por nuk pendohemi. Ja se çfarë ai atje thot, I tha shkoj, shkoj te djali tjetër dhe I tha Vërtet nga vargu pasues, ata ju përgjigjen I pari, Jezusi ju tha, me të vërtet po ju them, ta gramlelësit edhe laviret do të shkojnë më përpara jush në mbretërinë e Perëndisë, qoni erdhi te ju në udhën e drejtësisë dhe ju nuk I besuat, por ta gramlelësit e laviret I besuan, ndërsa ju edhe pasi e, I patë, këto gjëra nuk ndruat mendje, nuk besuat. Nuk ndruam mendje. I dashur, vlla, motër, nuk mundet me ecë përpara bashkësia, as ungjilli me jetën e re, po nuk u penduam, po nuk ndruam mendje. Kjo quhet shkurt shqip, shul, pendim. Të përfundojmë tani. Ka një dallim mes ajo që është morali edhe shenjtëria, nuk jenë të njësoj. Është e moralshme kudo që të gjindesh me gruan tënde është e moralshme. Por po u gjete me një tjetër është e pa moralshme. Por aty ku je, le të themi, brenda dhomës tane, me gruan tane, o me burin tane, është e moralshme ti jesh kudo, të ndash intimitetin. Por varet tash se si ti e ndan intimitetin me ta, a është e shenjtë. Pra, Kjo është dallimi mes shenjtërisë edhe moralit. Disa të tjerë, siç e përmendëm, martesën e lidhin e ndërlidhin për çështje lumturie, do të bëj fëmijë, do të bëjmë pagat më të mëdha, do të nuk e di për aksione lumturie. Mund të gjejmë dhe është lumturia gjendet brenda martesës, po ky autori na ka tërhequr vërtetën ky autori I martesës së shenjtë I cili thot nëse bëhet motivi për lumturin do të zhgënjeheni martesa ka për qëllim shenjtrin I pari standard nëse ky plotësohet shenjtria do të gjendet edhe pastaj lumturia edhe gjëna të tjera një martesë e shenjtë nuk ka fuqi as në lutje as në menaxhim të problemeve ose gjëra të ndryshme prandaj një gjë që ky autor Në asot në ndritën e shkrimeve është se Se pari ne kërkojmë standardin e Perëndis dhe planin e ti shenjtrimin E pastaj të gjejmë lumturin Ndryshe do të zhgënjemi me lumturin nëse Vetëm me lumturin e kemi marrë Martesa e shenjtë, sa më shenjtë është aq më e lumtur Edhe më përmbushse edhe false edhe dhuruse edhe lulzuse divorci në gjithë fjalën e Zotit lejohet vetëm në një rast por qëllimi prap në thot Krishti është pajtimi jo diçka tjetër kushdo që ka ra në këtë mëkat mund të falet të pajton e të bashkohen sërish hebrejve na kujton të dashur Autori I Hebrejve, kapitullin 13, shtrati juaj të jetë I papërlyer. Disa njerëz thonë nuk duam të martohemi. Pali na thot, në rregull, por nëse më mirë të martohesh se sa të digjesh, na kujton Pali. Pali është shumë interesant se ka dhënë një nga kriteret se si janë zgjedhur liderët e kishës së hershme. Edhe liderët e kishës së hershme ishin zgjedhur në bazë të asaj se sa ishin burra të mirë me gratë të tyre. Dhe kjo ishte një nga kriteret për mos zgjedh një drejtues kishës se si ai ishte me gruan, fëmijët, me familjen e tij. Mirë, Përgatitje për martesë do të ketë çdo herë. Edhe të vazhdojmë të përgatitemi, të jemi të përgatitur, edhe të luftojmë e të japim për martesën. Sepse po nuk morrëm nga lart
ati, që në Shqip të më thanë burimi, ne s'mund të japim, as vetja jonës në mjafton, e lera me të shojmë të tjetrin. Edhe në këtë mënyrë që të marim forcë të vazhdushme për mu përmbush kjo plan i Zotit që është martesa e shenjtë. Perëndia e bekoft martesën e secilit në kish jashtë saj edhe të ndërtohet në këtë mënyrë si një model edhe mes të rinjve. Edhe fëmijëve madje të dëgjojnë e të kuptojnë. Zot ju bekoft me këtë fjalë, të vazhdojmë të ngritimin e kamet të lë, këndojmë për Zotin tonë. Amen.